si minoritet në Kosovë dhe marrëveshja e 2013-ës dhe pastaj e 2015-ës që edhe u rishikuan nga gjykata kushtetuese në Kosovë e konfirmon në të vërtetë se sa larg do duhet të shkonte si asociacion. Dhe asociacioni marrëveshja e fundit e Ohrit, e cila tani më është finale në situatën në cilën ne jemi, sigurisht që është verzioni më i dëmshëm i mundshëm në raport me të gjitha marrëveshjet të cilat kanë qenë më herët. Plani një gjë tillë franco-gjerman, e keni fjalën apo cilë? Po e them marrëveshja e fundit e cila edhe u konfirmua edhe nga qeveria si rezultat derivat i marrëveshjes së Ohrit, e konfirmuar në Ohër, pasaj dhe që u përmende, u publikua, u bë publike për opinionin publik. E konfirmoj një gjë të tillë edhe vetë zonja Gërvala dje, kur tha që është një Republika Srpska, por ne duhet ta pranojmë në të vërtetë asociacioni dhe marrëveshja e vitit 2013 dhe 2015 nuk e ka pas në asnjë moment çështjen e arbitrazhës brenda gjykatës së arbitrazhës, gjë e cila me të vërtetë në themel do ta vënte në diskutim, në dilem çështjen e shtetësisë së Kosovës apo kompetencat, të gjithë mekanizmin institucional që parashihet. Kjo marrëveshje e vitit 2013 dhe 2015 është më e mirë se sa plani franko-gjerman. Dukshëm më e mirë. Çdo gjë që nga financimi i asociacionit si strukturë është paraqitur që të bëhet përmes mekanizmit bankar, mekanizmave ekonomik financiar të Kosovës dhe jo të financojë drejt për drejt dhe struktura si e tillë, në asnjë moment asnjë nga strukturat brenda nuk ka mund të ndërtohet pa e pas aprovimin e Prishtinës zyrtare. Në rrethonat e tanishme një gjë e tillë nuk është. Çfarë mendimi keni për draftin e fesit? Pra që edhe Ministra Gërvala tha që janë duke hartuar një draft i cili është i inspiruar tek ky i fesit. Po të ta dërguar në gjykatë të kushtetuese. Të them, deklaratat e tila, mendoj që nuk e vlen as të diskutohen, e as të merren parasysh për shkak se ekziston një thënje në popull, kur thuhet nuk mbahet qurani një ditë para bajramit. Struktura e tanishme qeveritare në vazhdimësi e ka sfiduar bashkimin evropian dhe bashkësinë ndërkombëtare, partnerët tonë ndërkombëtar me papjekurin, pamaturin dhe trajtimin e partnerve sikur se votusin brenda Kosovës. Ne jemi zotuar në vazhdimësi që do të implementojmë, do të tregojmë, do me thënë veprime konkrete drejt krijimit të asociacionit. Në të vërtetë po bëhen më tepër se sa një muaj dhe ne kemi ngecur pas një dit para fundit të ministerialit në Këshillin e Evropës, ne dali me teori inovative të cilat me të vërtet nuk e vlen as të konsiderohen, as të trajtohen, për kundrazi e kanë bërë leck shtetësinë e Kosovës dhe rrugtimin ton drejt antarësimit. Të dalim pak jashtë rivalitetit politik, pra të largojmë pak syt nga qeverisja, nga Albin Kurti, nga vetëvendosja. Është e drejt dhe fer kjo që ju është bërë Kosovës në këto vite, pra gjithmonë është kushtëzuar me diçka. Pra, kishim shumë kushtëzime gjatë rrugës për liberalizimin e vizave, siç ishte çështja e demarkacionit, e cila pas shumë kohësh, pra më në fund Kosova e fitoi liberalizimin e vizave, por ja që gjatë gjithë kohës dalin pra kushtëzime të reja. E njëjtë situata edhe për antarësim në Këshillin e Evropës, kur kishim edhe deklaratat e juristeve më eminent brenda institucioneve të Bashkimit Evropian se Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret për të qenë pjesë e Këshillit të Evropës, ja që diçka prap doli në fund. Dhe në anën tjetër një Serbi, e cila kemi edhe vrasjen që e bëri ndaj policit brenda territorit Republikës së Kosovës, dhe prap vazhdon pra të jetë themi ashtu e përgdhelur. Ju keni qenë pjesë pra e këtyre institucioneve për integrimin e Kosovës. Si shihni këto politika ndaj Kosovës në vazhdimësi? Sa herë që flas, nuk flas nga perspektiva e një opozite. Por mundohem ta them dhe të flas nga perspektiva e një personi i cili ka kaluar në për të gjitha proceset e Kosovës. Edhe atëherë kur Kosova nuk ka qenë fare shtet,
edhe tani kur Kosova është e drejt rrugtimit të vetë të ndërtimit. Në të vërtet, Kosova dhe ju e përmendët çështjen e liberalizimit të vizave. Çështja e liberalizimit të vizave nuk është penguar nga Bashkimi Evropian, por më tepër është krijuar si historie brenda vetë neve. Ne kemi mbajt 3 vjet çështjen e liberalizimit për të mos u realizuar. Juve ju kujtohet që është rrëzuar qeveria për faktin që po japim territore e tjerë, dhe në momentin që është ndru struktura qeveritare, e njëjta marrëveshje është kaluar në parlament.